Hajde, hajde, i kena marrë 4 celestiale, shpe. 4 celestiale i kena marrë. Para me në. Jo, përshëndetje, shpe, dhe mirë se erdhët në një video e re. Sot do lojmë lojën Bike for Brainrot. Shpe, ta shohim me çfarë loje do të me ecë me bicikl për me shku me marrë Brainrota. Ta shohim me çfarë loje është, hajde. Ta shohim jam me marrë në Brainrot të mirë. A më me shku ka tjetër. Hajde me provu. Me marrë në Brainrot më të mirë ka kjo ana tjetër, unë common. Jam Brainrotat. 60, 70. Për marrë me qëto 70 për sekund. Hajde këthajna mas të baza. Hajde, hajde, mos harroni me ba like, subscribe dhe ta lëni një koment, shpe. A doni me lujt ma shumë lojë me Brainrot apo naj lojë tjetër? Dhe shikoni videon deri në fund. Hajde, hajde, hajde. E mora këto 70 për sekund. Ta vënojmë qëtu. Celestial është, një celestial është ba spawn. O, shpe, po do me më dhanë shki. Hajde, shpe, jena të Mythic Area këtu. Ta shofmi a mujna me shku të celestialat. Ta shofmi, nuk i dihet a mujna me mri. E kom ba upgrade se një djallë, shpe, na dha një Brainrot të 33 bilion për sekund. Ishte një celestial shumë i fort, shpe. Ta shofmi a mujna me shku edhe ne me marrë një celestial, shpe. Duhet me ba dhe rebirtha sa të mujna me ba, se rebirtha na japin, na i bajnë Brainrotat me na dhanë ma shumë pare. Që duhet me shku edhe me marrë në celestiale, bajna upgrade dhe bajna rebirth. Hajde, hajde, jena të sekretat, mas sekretave më duket janë, shpe, celestialat. Hajde. Hajde, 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 mujna me mbri, shpe. E kena ba shumë speedin edhe jumpin. Që pëse se mujna me mbri. Celestial, hajde, një celestial është. 30 milion për sekund. Mirë është. Hajde, hajde, kena marrë këtë 30 milion për sekund, shumë i fort. Më duhet me ba dhe upgrade, u, kështë e rok këtë kuqë. Kështu dek. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, shkojmë, shkojmë, shkojmë. Hajde me shku ma shpejt një të baza ati. Do të me shku me ba dhe upgrade edhe me ba rebirth, shpe. Hajde, shpe, me ba upgrade. Ta që e marrëm 3. E këtë që në dha i djali 33 bilion për sekund. Me ba upgrade që ta shpe dhe e bëjna rebirth. Hajde, hajde. Pala shkaq. Ki ma i fort, pala, shpe, ki në ma exam. Do të me ba ma shumë këta. Hajde me ba rebirth. Me marr paret. Edhe me shku me ba upgrade speedin edhe me ba prap rebirth. Bajna sa të mujna edhe masandaj, shpe, shkojmë. Shqipe, kena ba level dhe kena ba rebirtha 7. Kena ba upgrade atë brain rotin dhe kena ba upgrade speedin dhe të jumpin. Ajde ta shoh më tash ku mujna me shku me këtë upgrade që e bam, shpe. Hajde, hajde. Ka dalë edhe një mutation. Ta shohim jam mujna me marrë në mutation, me mutation e brain rot, shpe. Se besoj se e bën ma shumë power me marrë, me na dhanë neve. Kështu që hajde ta shohim me marrë në brain rot. Qëtu të legendarit i pas ka ba me mutation, ta shohim edhe anë i ka celestiali ose ka sekreti. Ma shumë ka celestiali se sekreti nuk është shumë i fort. Hajde, hajde, hajde. Hajde me shku. Mritëm të brainrot goldat tu. Ta shohim të celestialat a mëna me shku, shpe, dhe me marrë në një me në mutation. Ose marrë me i bad mirë, shpe, se besoj se jep shumë ma shumë power na jep neve. Se me mutation është. Qëtu të sekreta një di janë me mutation 3. Ta shohim sa na bajnë. 18, 24, jo shumë të fort. Ta shohim a ka ndonjë celestial me mutation, shpe. Nuk e di a u ka ba spawn në një. S'besoj që ka naj celestial, kështë duhet me pa. Nëse s'ka, kthejna prap ose presmi për naj celestial. S'pas ka, shpe. Tje larg s'besoj që ka. Me prit për naj celestial, shpe, këtu. Shpe, naj celestial është ba spawn. 50 milion për sekund. Jo shumë i mirë, po nuk është i keq, shpe. Kështu që hajde mu kthit e baza me ba upgrade. Hajde, hajde, hajde. Hajde mu kthit e baza, në duhet me ba upgrade, shpe, këta, nuk e di. Kam nuk e të ma shumë, nuk e di cili është ma i forti këtë loj. Divine edhe OG, ja, atje në fund, shpe, dalin, po s'kan dal. Iq, se kina hinë në këtë loj, s'ka dal. S'ka kanë, s'besoj që del, më duhet me admin abuse nëse. Se kështu s'është e dal. Hajde, hajde, hajde. Jena këtu të legendarit. Hajde, inshallah s'po bëjna, shpe, se e humbim këto. A, mos. Mos, për shpe. Do të më këthi me marrë prapë se di që ata jone ta e lazeri që aty shumë keq është. Hajde, do të më këthi e i kuna qëtë me të kuqe ku është. Brainroti janë. Do të me shku ma shpejt se ka marrë në një shpe. Hajde, e mora, shpe. Mora prap. Do të me shku ma shpejt sa nuk kena hime në lazer tjetër. Se i miri, shpe, 50 milion për sekund. Nuk është i keq që bajnë edhe level edhe në japin pare të rej, kena tre celestiale. Në japin shumë pare të tre, shpe. Ne jena ba shumë të fort, shpe, vetëm rebirtha me ba ma shumë se pare kena, jumpin e kena shumë, speedin shumë e kena. Këtë shumë i kena, shpe, vetëm na ka mejt me ba rebirtha ma shumë. Hajde me ba edhe pak upgrade bazën, nuk e di si bëhet kjo baza upgrade, pas është në duft. Hajde me marrë parët. A, qëtu është, shpe. Ta shof mi e bën prap. Ta bën një upgrade. Hajde me ba lash. E bëm upgrade sa mujtë. Ta bëj edhe qëta pak. Hajde me ba upgrade. Mi blej kit këto, shpe, dhe bajna bazën max sa të mujna me ba. Hajde, hajde, 100.000 për katin e trejt. Të katit trejt do të mi ba unlock edhe këto. Hajde, hajde, hajde. Ka kat katërt, nuk ka, shpe. E kena ba max bazën. Marrë që të parët edhe për bojna pak upgrade qëta. Edhe qëta do të me ba pak. Që ma i fort po është nuk. Aty afër me shkët në ma egzemin. S'janë shumë largë se kjo është 91, kjo është 90. E shoh mi tash ku që bën ma shumë pare, kjo është ma i fort. Mirë, shpe, hajde me shku prap. Shpe, do të me prit pak për pare, me prit për pare dhe bëjmë upgrade edhe bëfna rebirth ma shumë. E kena ba speedin upgrade, i kena ba kejt e bam edhe një rebirth s'mushin ma shumë. Një celestial është ba spawn, hajde që kena ta marrim, shpe. Hajde, hajde, hajde. Hajde me shku ma shpejt sa nuk ka. Shku në një tjetër me i marr. Hajde, hajde, hajde. Hajde, shqipe, hajde, hajde. Hajde me shku. Hec ma shpejt. Sa nuk ka shku në një tjetër me marrë, shpe me marrë ma shpejt. Dhe që shkon në një. Po do të me shku me marrë. Celestiali nuk është shumë i fort, ma i këna tre shpe. Me thonë, naj divine më ba spawn, nuk i shkon keq atë. E kishim ba edhe atë upgrade. Edhe kishim ba ma të fort, po s'po del naj divine. Mos do të në admin abuse me kam, se kështu s'paska. Hajde, hajde me shku, hajde. Qëtu shumë keq shpe të ki lazeri, s'po t'le me ka përci. Do të s'dush më gull shpe se me nërdes. Hajde, hajde, hajde. Edhe pak jena të mri. Sa celestiala paskave këtu? 3, ka, jo, jo. 4 shpe paska. Kejt pi marrë po ja. U, 120 milion që plus diamond mutation shpe. Hajde, hajde, i kena marrë 4 celestiale shpe. 4 celestiale i kena marrë. Para me në. Hajde, ta shohim jam në mu këthi. Nëse këthena i bajnë upgrade. Shqipe rash, po erdha i mora prap, nuk na pas kanë marrë këto 120 milion, se një dy i kishin marrë, se i patëm 4, një dy i kishin marrë, dy na i kishin lanë, prap ma të fortin na i kishin lanë, kështu që nuk është keq ashtu ato nuk na u dufshin, se kena ma të fort, sa e kena këto 120 milion për sekondshin, mirë është. Vetëm tash në ka mejtë mu këthi shpe. Se i të kthena e bajna upgrade dhe mirë bëhet. Hajde, hajde, hajde. Mos po na vjen në një me na ra me këtë shkopin shpe. Atër bëhet keq puna. Të legendarit janë këtu. Ua qëtu shumë keq është. Qëto lazerat shumë të këqij janë. Hajde dhe pak në ka mejt. Tutëm po shkoj shpejt shpe dhe bëj edhe masande vini merë në një këtë brainrotat se e kena një ma të fort, s'besoj që kena marrë në një 120 milion për sekund, që që do të me e pa sa na bën. Swag soda 120 milion për sekund. Be bajna max sa t'mujna me ba. 400 trilion i kena. Hajde me ba upgrade sa t'mujna shpe. Një trilion për sekund në i ban. Edhe plus nuk është shumë level sa këto tjerë. Prap me irë shpe. Kështu që me qka shpe du me përfundu këtë video. Nëse do një më shumë video me këtë loj. Ose me loja me brainrot, mos harroni me ba like, subscribe, të një koment. Dhe shqipe këto ishin brainrotat që i mora në këtë video. Nëse do një pjesën e ditë me marrë në brainrot më të mirë, shkruani në koment dhe shihemi në video të radhës. Ju rujt Zoti, bye bye.